Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam mësimdhënësja Rabia Osmani. Për ju sot kam përgatitur një orë mësimore nga lënda e arsimit figurativ. Tema e kësaj ore është vizatim. Motivi, mjetet mësimore, elementet e vizatimit, vija konturiale. Mjetet e nevojshme për këtë orë mësimore janë blok vizatimi 3 dhe mjete të tjera për të ngjyros dhe vizatuar. Pra, lapsat me ngjyra dhe mjetet të tjera të nevojshme. Tani të shohim se çka është vija konturiale. Vija është element figurativ. Pra, çka është vija? Vija është element figurativ. Por, si ndahen vijat? Pasin që ne vizatojmë një vij, ato duhet t'i ndajmë. Çfarë lloje të vijash kemi vizatuar? Atëherë, vijat ndahen në të drejtë, në të lakuar, por kemi edhe vija të trash, të holla, të shkurtra dhe të gjata. Kur vizatojmë, mund të përdorim vija kontur dhe tekstur. Pra, ti përsërisëm edhe një herë së bashku. Ç'është vija? Pra, vija është element figurativ. Si ndaheshin vijat? Përgjigjena së bashku. Vijat ndahen në të drejtë dhe të lakuara, por kemi edhe vijat të trasha, të holla, të shkurtra dhe të gjata. Si që shifni poshtë në vizatim. Pra kemi vija të drejta dhe të lakuara, të trasha, të holla, të shkurtra dhe të gjata. Kur vizatojmë, mund të përdorim vija, kontur dhe tekstur. Atëherë shofim figurën e dytë, ku e kemi lapsin, dhe të tretë, ku janë të paraqitura vija kontur dhe vija tekstur. Tani më poshtë do të shohim pra çfarë janë vijat konturiale. Vija konturiale janë vija e jashtme që e përshkruajnë formën. Ajo thekson formën dhe i tregon karakteristikat themelore të asaj që e vizatojmë. Si që shipni, pra këtu kemi një yë, pra vija, kontur, qenka, vija jashme, që e përshkruajmë formën. Pastaj kemi zemrën, edhe këtu e kemi vijën jashme, që e kemi përshkruajtur formën e zemrës. Pastaj kemi dardhën dhe këtu kemi paraqitur vijën konturiale duke e përshkruar, duke e formuar formën e dardhës. Pra të përsërisëm edhe njëherë, çka janë vijat konturiale? Përsërisëm së bashku, vija konturiale janë vija e jashtme që e përshkruajnë formën. Ajo tekson formën dhe i tregon karakteristikat themelore të asaj që e vizatojnë. Pra, edhe njëherë të përsërisë. Dardhën, tu e kemi vizatuar në vi konturiali, pra kemi përshkruajtur formën, mirë po këtu e kemi theksuar formën dhe karakteristikat themelore të dardhës, të zemrës
Në këtu të yllit. Dia kontur mund t'i realizojmë me laps dhe me ngjyra që ju i preferoni më së shumti. Pra, të përsërisëm edhe njëherë. Dijat kontur mund t'i realizojmë me laps dhe me ngjyra që ju i preferoni më së shumti. Si që shifni në vizatimin më poshtë, kemi paraqitur cilindrin ku e kemi paraqit me ngjyrën e verdhë. Pra kemi paraqit birën konturiale dhe e kemi dhe në formën e saj dhe e kemi vizatuar me ngjyrën e preferuar tonë. Gjithashtu edhe figurën e dytë, kemi paraqit me ngjyrë të kuqe, ngjyrën tonë të preferuar dhe kemi vizatuar një këndmatës apo mund të themi edhe një shenjë tjetër që ne e kemi bërë sipas dëshirës dhe këtu një smile që kemi bërë gjithashtu me ngjyrën e preferuar dhe me vi konturiale. Në vazhdim do të shikojmë disa vizatime me via kontur. Pra këtu kemi paraqit një parashutist me via konturiale, pastaj kemi paraqit çantën, kemi paraqit mjegullat apo rret, kemi paraqit balonat, kemi paraqit një lule, kemi paraqit një mokë. Pra, ne mund të vizatojmë me vi konturiale të gjithë sendet që i duam, pra vijat e para, ku ne i paraqesim një vizatim. Cila nga vizatimet e paraqitura paraqesim vijën konturiale? Pra si që shifni edhe në vizatim, besoj se i dalloni vijat konturiale dhe janë të rrethuara me rreth të kuqe. Pra, vi konturiale janë balonat, vi konturiale janë peskëndsh, në vi konturiale janë të është e paraqitur edhe shkolla apo shtëpi. Ndërsa, të vizatime tjera janë tekstur. Atëherë, detyra juaj në këtë orë mësimore është t'i vizatoni mjetet mësimore me vi konturiale. Mjetet mësimore i keni të disponueshme dhe i keni mjetet që dispononi për moment. Mund të përdorni pra vi konturiale të paraqitni lapsin që shifni edhe në vizatim të fëmijës. Pastaj, me vi konturiale mund të paraqit një gomën, me vi konturiale të paraqit një gdhense, me vi konturiale gjithashtu mund të paraqit një gërshërët, vizoren, stilolapsin, ngjyrat, ngjitëse. Por, mund edhe si për fillim të vendosni gomën mbi fletën e vizatimit dhe të paraqitni një vi konturiale të gomës tuaj që e posedoni. Por gjithashtu mund të bëni me vi konturiali duke vendosur gërshërët mbi fletën e vizatimit dhe të shkoni me laps rreth gërshërëve duke paraqitur vijën konturiale të gërshërëve tuaj qike. Gjithashtu mund të vizatoni e vizoren duke vendosur vizoren mbi fletën e bardhë dhe të paraqitni një vi konturiale. Mirë po, vijën konturiale mund të paraqitni edhe me dorë të lirë, pra me anë të vijave të drejta, të gjata, të shkurtra, të trasha, të lakuara. Këto të gjithë do të paraqitni në vi konturiale. Pra dhe njëherë të përsërisëm, detyra juaj për këtë orë mësimore është të vizatoni mjetet mësimore me via konturiale. Këtu pra mund të ndalni videon dhe të filoni të punoni për orën që ke. Më poshtë kemi paraqit disa modele të viave konturiale.
Kemi paraqitur gërshërët, se që paspikova në slajdin, para prak, se si mund të vizatoni një palë, të bëni një vijat konturiale të gërshërëve, nuk e filluar bazat temelore me anë të lapsit, shkoni mbi të ose vizatoni me dorë të lirë. Pastaj kemi paraqit stilo laps, brush, ngjyra, laps, vizore, gërshërë, dhe jasit se si do duhej një model i paraqitur në vizatim, pra këtu kemi paraqit një laps të vogël, më të madh, kemi paraqitur goma, kdhence, stilo laps, e kështu me radhë. Pra kjo pjesa këtu me të verë paraqet vizatimin tuaj. Ju do të bazoj në mjetet të cilët i dispononi me vete. Udhëzime për punë. Për vizatimin e mjeteve mësimore me vija konturiale, ju duhet të realizoni punimin me ngjyra druri. Para se të filloni punimin, mendoni se si, ku dhe sa të më dha, do t'i vizatoni mjetet që punimi juaj t'i përfshi të gjithë faqen e vizatim. Edhe njëherë të përsërisë. Udhëzime për punë. Për vizatimin e mjeteve mësimore me vija konturiale, ju duhet të realizoni punimin me ngjyra druri, me ngjyra të cilët ju i preferoni. Pra, të gjithë ngjyrat që ju i preferoni, do t'i paraqitni mjetet e mësimore. Para se të filloni punimin, mendoni se si, pra të keni kujdes, të planifikoni hapsirën, ku dhe sa të më dha do t'i vizatoni mjetet që punimi juaj të përfshi gjithë faqen e vizatimit. Ja pra, modeli më i madh, pra ju do të planifikoni, si do t'i vizatoni, ku do t'i vizatoni dhe sa do t'jetë madhësia e saj që të përfshihet e gjithë faqja e vizatimit. Pra, miru pafshin deri në videon e radhës. Ju uroj ditë të mbarë.